E pranishme në Velipoj për sezonin turistik, kryebashkiake e Shkodrës Voltan Ademi tha se jemi në prag të hapjes së sezonit turistik, prandaj kërkoi që të krijohen lehtësira fiskale dhe barr për bizneset. Sipas Ademit, duhet një rishikim i kohëzgjatës së plazhit këtë sezon, pasi me atë që është caktuar penalizon bizneset. Jemi duhet ta quajmë në prag të një mundësie për hapjen e sezonit turistik për Shkodrën, por mendoj edhe për të gjithë Shqipërinë. Sot është data 5 qershor dhe ne akoma nuk e kemi hapur punën, qoftë mund ta quaj kështu, të sezonit turistik për Shkodrën. Në fakt duhet t'i vënë në dieni që biznesi, të gjithë hoteleria, agjenci turistike, baret, restorantet, por njëkohësisht edhe pushteti vendor, bashkia e Shkodrës, ne jemi përgatitur që kemi gati me datën 1 për të filluar ofrimin e shërbimit për të gjithë turistët. Verifikoj, shpresoj të mos jetë kështu, që procedura që po aplikohet në fakt nga vendimi i ri i Këshillit të Ministrave për plazhet dhe stacionet e plazheve ka disa mangësi dhe shpresoj që të tek kalohen shpejt në mënyrë që të mos bëhemi barr për procesin burokratik të formalizimit për të bërë të mundur që të funksionojnë realisht stacionet e plazhit, ashtu sikurse në fakt ligji e përcakton hapsirën për biznes dhe hapsirën publike. Unë duhet vënë dukje që sezoni përcaktuar turistik për stacionet e plazhit është nga data 1 qershor deri në datën 15 nëntor. Në 15 nëntor ne nuk bëjmë plazh në Shkodër dhe mendoj që do duhet të ketë një rishikim sepse kjo është një kosto goxha e rëndë për biznesin. Maksimumi që ne propozojmë është deri në 30 shtator mund të bënte kuptim. Kjo edhe për të mos ngarkuar biznesin me një barr shumë të rëndë fiskale. Duhet kujtoj që parafërsisht llogaria është 2 deri në 3 herë më shumë e kostos financiare që të gjithë bizneset do duhet të paguajnë për stacionet e plazhit dhe mendoj që kjo nuk është e drejtë aq më tepër në kushtet e një nevoje për lehtësi fiskale dhe jo për ngarkesë që i shtohet biznesit.